Miqtë e Euronews, mirëdita, mirë se vini. Do të jemi bashkë në 3 orët në vim për të përcjellë gjithçka do të ndodhë në kohë direkte, ku sigurisht një vëmendje të veçantë do të ketë edhe politika në Shqipëri, por padyshim edhe zhvillimet në rajon. Në vim do të kemi mundësi të flasim për Serbinë, mënyrën si po pret zgjedhjet Aleksandar Vučić, por mbi të gjitha edhe ngjarjen e rënë të Liridonës në Kosovë dhe jo vetëm. Siç u thash më herë, do ndalemi të flasim edhe për politikën në Shqipëri. Pas pak çastësh, në Mosgaboj ka nisur konferenca e Berishës, teksa gjithashtu kam në një lidhje direkte edhe kolegun Eni Ferhati. Eni, të përshëndes. Eni, fillimisht, do doja nëse ke diçka për të shtuar lidhur me një lajm që po qarkullon kohët e fundit, minutat e fundit më sakt, për Berishën. Përshëndetje, Sidorela. Atëherë, sipas informacioneve të siguruar deri më tani, prokuroria e posaçme SPAK-i është drejtuar me një kërkesë për autorizim Kuvendit të Republikës së Shqipërisë për të kërkuar caktimin e një mase tjetër sigurie për ish-kryeministrin Sali Berisha lidhur me dosjen e privatizimit të ish-kompleksit Partizani. Sipas informacioneve jo zyrtare nga ana e prokurorisë të posaçme, por sipas burimeve pranë Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, kjo kërkesë e SPAK drejtuar Kuvendit vjen pikërisht pas refuzimit 3 herë me radhë të datës për të paraqitur në SPAK nga ana e shtetasit Sali Berisha, i cili ka refuzuar të zbatoj vendimin e gjykatës së posaçme të shkallës së parë, por edhe të gjykatës së posaçme të apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar lidhur me masat e sigurisë që janë vendosur ndaj tij, ato të detyrimit të paraqitur në policinë gjyqësore, pra në byron kombëtare të hetimit, dhe masën tjetër të ndalimit të daljes jashtë vendit, një masë cilën në fakt të dytën zotin Berisha e ka zbatuar, pasi ai nuk është larguar nga territori shqiptar për asnjë moment që nga dita kur u vendos kjo masë sigurie ndaj tij, por përsa kohë që zoti Berisha nuk ka zbatuar këtë vendim të formës së prerë dhe vetëm para 2 ditësh kemi patur një zbardhje të vendimit të gjykatës së posaçme të apelit, me sa duket ashtu siç është paralajmëruar dhe ne kemi paralajmëruar më herët në bazë të dispozitave ligjore në fuqi dhe në bazë të kodit të procedurës penale në 2 nenet të kodit procedurës penale, prokuroria e posaçme kishte të drejtën që të kërkonte një masë tjetër rënduese për personin i cili nuk ka zbatuar pikërisht një vendim gjykate. Dhe masa tjetër pasardhëse sipas kodit të procedurës penale është ajo e arrestit në shtëpi për të cilën zoti Berisha për shkak se gëzon mandatin e deputetit të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë për caktimin e një mase të tillë duhet të kërkohet pikërisht miratimi i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Dhe me sa duket prokuroria e posaçme ka zbatuar këtë mekanizëm ligjor të cilën kishte në dorë duke kërkuar rëndimin e pozitës penale dhe masës së sigurisë për personin nën hetim Sali Berisha, ish-kryeministri i cili akuzohet për korrupsion lidhur me privatizimin, procedurat e privatizimit të ish-kompleksit Partizani, ku në këtë dosje është i akuzuar edhe dhëndri i tij Amarber Maltezi, i cili akuzohet për korrupsion dhe për pastrim parash së bashku me biznesmenin dhe ndërtuesin Fatmir Bektashi. Ky i fundit fakt ka masat e sigurisë të cilat kishte dhe zoti, ka dhe zoti Berisha në fuqi, por ndryshe nga zoti Berisha, Fatmir Bektashi është paraqitur 3 herë në byron kombëtare të hetimit në zbatim të vendimit të gjykatës, ndërkohë që zoti Berisha nuk e ka njohur këtë vendim gjykate dhe ai në fakt ka lëshuar akuza në drejtim të gjyqtares Irena Gjoka, por dhe prokurorëve të SPAK, të cilët janë drejtues të këtij hetimi, konkretisht prokurorit Arben Kraja dhe prokurores tjetër të çështjes Enkeleda Milonaj. Tashmë mbetet për të parë Eni, se unë këtë dua të të pyes, cili është institucioni që e zyrtarizon diçka të tillë si informacion? Pra, përveç burimeve që gazetarët kanë, duhet që gjykata ta bëjë me dije këtë kërkesë të dërguar apo duhet Kuvendi ta konfirmojë që kjo kërkesë ka mbërritur? Kush e zyrtarizon, po themi, kërkesën? Në fakt, këtë informacion duhet ta zyrtarizojë prokuroria e posaçme si iniciatore e kësaj kërkese e cila kërkon që të rëndoj pozitën penale dhe masën e sigurisë për një person në hetim, por patjetër edhe Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, i cili pasi të administroj këtë kërkesë apo shkresë zyrtare të prokurorisë posaçme, duhet të vijojë më njëherë procedurat për mbledhjen e këshillit të rregulloreve dhe mandateve për t'i dhënë një përgjigje dhe pasi të administroj patjetër edhe të gjithë deputetët e këtij
këshillit të njihen me materialin e prokurorisë posaçme, pritet më pas t'i jepet një përgjigje dhe kjo çështje të kaloj edhe në parlament për votim për dhënien ose jo të autorizimit për masën e sigurisë, atë të arrestit në shtëpi që besohet të ketë kërkuar prokuroria e posaçme për shtetasin në nënetim Sali Berisha, ishkuri ministrin, i cili prej më shumë se një muaj e gjysmë ka refuzuar zbatimin e vendimit të gjykatës duke mos u paraqitur në byron kombëtare të hetimit, megjithse ai ka kontraktuar dy avokatë të tij, avokatët Genzi Kutaj dhe avokatin Sokol Bëngjezi për të mbrojtur interesat ligjore të tij në procesin që ka nisur tashmë në gjykatën e posaçme, megjithse jemi vetëm në fazat fillestare atë të hetimit para prak. E kuptoj. Eni, të lutem, më shpjegoj dhe diçka tjetër përpara se shkoj te kolegu Ardit Hoxha, por dua të qëndrojmë bashkë në këtë lidhje. Dua vetëm një informacion. Në raste të tilla të ngjashme, personi në fjalë, pra konkreti, në këtë rast Berisha, e ka si informacion diçka të tilla apo dhe ai mundet ta ketë mësuar me anë të burimeve dhe jo në formë zyrtare këtë kërkesë që i mbrin kuvendit? Në fakt, nëse do të referohemi procedurave, patjetër që deputeti i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, në këtë rast Sali Berisha, duhet njoftohet nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, atje ku ai ushtron funksionin si deputet lidhur me këtë kërkesë që kanë bërritur në emër të tij. Megjithatë, ndoshta mund të jemi edhe para kushteve dhe fakteve që zoti Berisha mund të jetë njohur nëpërmjet mediave, sepse ky informacion për is vërtetës kemi prej orës 10 që përpiqemi ta konfirmojmë qoftë me burime zyrtare pranë prokurorisë posaçme me kërkesa për informacion, por edhe me anë të burimeve të tjera të cilat na kanë konfirmuar nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë që kanë përgjigjur një kërkesë e tillë, megjithëse prokuroria posaçme pritet që të bëjë një njoftim për publikun, i cili nuk do të jetë motamo kërkesa që është dorëzuar në kuvend, pasi atje ka dhe detaje tjera dhe argumentim sepse prokuroria posaçme kërkon që të rëndohet masa e sigurisë për shtetasin në netim, Sali Berisha, deputet aktual i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë dhe ish kryeministër, dhe në këtë kohë, pra kur ka mbajtur detyrën e lartë të kryeministit, i atribuohet dhe vepra penale e korrupsionit pasiv. Eni, ju keni informacion nga prokuroria posaçme lidhur me këtë deklaratë që ata pritet të bëjnë në minutat apo orët në vim, apo është diçka që ndodh zakonisht në raste të tilla? Pikërisht kjo e fundit, si Dorela, në raste kur ka informacione, rrjedhit informacione mbi veprimet ndryshme, dosje hetimore apo operacione të kryera nga prokuroria e posaçme, ndodh që më njëherë pasi edhe prokuroria e posaçme të jetë e qartë apo të ketë përfunduar iniciativën e saj, bëhet edhe një njoftim zyrtar. Por unë personalisht kam kërkuar informacion zyrtar edhe tek drejtuesi i institucionit, por edhe prokuror të çështës, por deri në këtë moment nuk kemi marrë një përgjigje, kemi marrë vetëm informacione nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, ku deputet ndryshëm apo zyrtar na kanë konfirmuar faktin që kanë përgjigjur një kërkesë e tillë.